Ju përshëndes të nderuar televizionistë, kemi mbërritur së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë me edicionin informativ të orës 15 si vijon me titujt kryesor. 31 vjeçari që sulmoi Berishën ju vendos arrest me burg në spitalin e traumës me pretendimin se nuk është në gjendje të shkojë në gjykatë. Avokati i refuzuar kërkesa për shtrimin e detyruar të Gertsheut në psikiatri dhe këmbgulli që të bëhet ekspertizë zgjeruar e gjendjes shëndetësore mendore. Sali Berisha e fali publikisht agresorin që e goditi me grusht, por i qëndroi akuzave se sulmin e ka porositur Edi Rama me qëllim për të asgjësuar opozitën. Berisha përjashtoi pistën që sulmi tjetë porositur nga jashtë. Kryeministri Edi Rama tha gjatë forumit ndërkombëtar në Stamboll se kancelaria Merkel i hapi derën emigrantëve në Gjermani, por pa Erdoğan, muret e Europës nuk do të qëndroni në këmbë. Niveli inflacionit në muaj nëntor ul nga 8.3% në 7.9% krahasuar me tetorin, sipas Institutit të Statistikave, në ulje ndikuan kryesisht çmimet e fruta perimeve. Serbia kërcënoi me dërgimin e 1000 forcave të sigurisë shka presidenti Osmani e shesi paralajmërim për agresion. Vendet e Kuindit kërkuan shtyrje të datës së zgjedhjeve, por Albin Kurti thotë se vendimet i merr vetëm qeveria e tij. Presidenti Putin tha se perëndimi po e përdor Ukrainën si mish për top me qëllim që të ruaj dominimin në rajon. Ndërsa Erdoğan nënvizoi se mbështetja për integritetin e Ukrainës pontikon në politikat të padrejta ndaj Rusisë. Viruzat e stinës, të cilat të shfaqen përmes simptomave të kollos apo dhëmbjes së fytit, nuk do të na shtyjnë drejt tek përdorimi antibiotikut. Mjekët rekomandojnë që në këtë periudhë konsumohen çajra, lëngje, supë dhe vitamina C.